Kjo datë është shumë rëndësishme për shqiptarët, pasi kujtohen dhe nderohen trimat që luftuan për Shqipërinë e lirë, bota e qytetruar, shoqëritë e rritura përmes vlerave, ku janë kultivuar parimet thelbësore në ecurinë e brezave, mes të tjera shka mësuar kombin të kthejë rregullisht kokën mbrapa e të shohë rrugën e përshkruar. Sot 5 maj, dita e dëshmorëve, tashmë është bërë domosdoshmëri që më 5 maj të nderojmë dëshmorët e kombit që kanë dhënë jetën për çlirimin e adheut nga pushtuesit e huaj ose në mbrojtje të pasurisë së popullit dhe jetës së njerëzve ndaj fatkeqësive të ndryshme, e cilësuar zyrtarisht si dita e dëshmorëve. Ajo është caktuar të përkujtohet si e tillë në ndërim të 5 majit 1942, ditës kur nga fashistët u vraq Kemal Stafa, i riu komunist, aktivist i luftës nacionale shlirimtare. Për para krijimit të shtetit shqiptar, populli i kujton të dëshmorët dhe imban të gjallë legjendat e tyre në përmjet këngës epike dhe trashgjimisë historisë të tyre, kaluar nga brezi në brez. Disa e quajnë dita e herojnve, disa të tjerë dita e herojnve kombëtar ose dita e martirove. Ne e quajtëm dita e dëshmorëve të adheut dhe pasi Republika e Kosovës e përshtati këtë ditë përkujtimore 5 majin edhe përbinte bijat e saj të rënë për lirin, u mësuam ta quajmë dita e dëshmorëve të kombit. Për arsyet e caktimit të ditës, nga vendet e ndryshme vijnë kultura të ndryshme. Shpesh mbahen në ditëlindjen e një heroje apo heroine kombëtare, ose zgjidhet momenti veprave të tyre të mëdha që i bëri ata heronj. Në shumë raste, kremtimi i ditës së heronjve lidhet me një betejë përcaktuese, ku të rënët që luftuan kundër armiqve të vendit ka qenë i madh ose përcaktues për fatet e kombit. Në raste të tjera lidhet me një ditëlindje të heroit, burr ose grua. Aktet e guximshme të të cilëve i kanë mundësuar vendit të rriten si komb, po kësaj dite janë kushtuar memoriale monumentale ku populli, por posaçërisht elita kombëtare, bën në këtë ditë nderet dhe ceremonitë protokollare. Shqipëria, si edhe disa vende të tjera, kanë caktuar si të tillë ditën e rënjes së një heroi. Vrasja në 5 maj 1942 e Kemal Stafës, ish sekretari politik i të rinjve komunist, në ndërim të veprës së tij është caktuar të jetë dita e dëshmorëve.